Bashkia e Durrësit ka organizuar sot ceremoninë soleme me rastin e 14 nëntorit, ditës së çlirimit të qytetit nga pushtuesit më 1944-ën. Në këtë ceremoni, e cila është zhvilluar duke zbatuar protokollin shëndetësor, kanë marrë pjesë kryetarja e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, prefekti Roland Nasto, kryetari i Këshillit Bashkiak Ani Dyrmishi, kryetari organizatës së veteranëve në Durrës Elam Hodo, veteran të luftës dhe të afërm të dëshmorve që dhanë jetën për liri. Ceremonia është çelur me ekzekutimin e himnit kombëtar dhe më pas fjalë mësohet se e ka mbajtur kryetaria e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, e cila ndër të tjera u shpreh. Sot, pas 76 vitesh, ne jemi krenar të kujtojmë ditën historike të 14 nëntorit dhe të shprehim respektin dhe mirënjohjen për banorët e Durrësit që u angazhuan në këtë luftë rëndësishme të popullit ton për të sakrifikuar deri dhe jetët e tyre për lirinë e vendit, u shpreh Sako. Durrësi, qyteti ynë, pavarësisht goditjeve që mori nga tërmeti dhe pandemia, por i ngrihet dhe do të vijojë të ecë me ritme të shpejta në rrugën e tij të pandashme drejt zhvillimit, është shprehur ajo. Në këtë ceremoni, fjalën e ka mbajtur dhe kryetari i organizatës së veteranëve në Durrës, Selam Hodo, i cili theksoi rëndësinë e jashtëzakonshme të luftës antifashiste dhe vuri në dukje fakte historike nga kjo luftë e përcolli kujtime nga dita e çlirimit të Durrësit.